Эдир! Ой, Эдир! Куе, бра! Че ще куе, яй, куе, дал? Дай му рекол! Нет, куе, на бре? А, и на нивел. Лёдже, Чендреса! Лёдже, Чендреса, не лёдже, Мияб! Мияб! Эчет! Люксозе! Мияб, Кукра, Мешпия, Люксозе! Нет! Чваш, туке! Ме дюл! Три ори, джуйс, нишиде! Телат е 5 мия рош шмими. Шум пак дискутуват. Дома ме тон, кто ечет фламурин, е блин токен, е марон шпин, я ше хайрин ме фамилия чет, мир, букур, инфраструктур të комплетуме, gjitha letra, документат. Дюон рук. Дюон рук, е пър документат, 2 минутат е нотери ме нере. Ме флет поседусе токë шуме. Комплет që ке тока, е рете ку ме кейт ана për то, për тей. Мезја, мети është, qito fillon media atje që kjo tok e rrethku me 3 orë gjys shumë tok e mirë në shitje në lagjën Shëndresa kemi unë Emeti 85.000 euro 3 orë shumë pak i negocjush ka zë do të thon 85.000 euro 3 orë gjys e marrën në shtëpi e pjekni fli me musafir je kapadai kapadai do të thon te unë edhe te Emeti është një slogan shumë i mirë reklama punon shefi pushon patjetër edhe kështu që 2 minutat e noteri e për këten shpia sa dush, lagje e qet, infrastruktur të kompletume, dizajnim i bukur i lagjes, 3 ori e gjys në shqitje, 85.000 euro, falimderi klienta 045-209-202, 043-808-848, rrug me 2 on. Vesë të noteri mujna muzatet. Qatë. Se që ku e keni tukën? Që tuka, 2 on të rrug, për të ku me medaljen rrug, lagjin Shëndresa, ju pret metje i liri me ftesa. Hajde!